Anyád, csinálj meg Flavin szátszútekám. Kuzsol már tudsz? Ó, szás, cúte! Kiú, de bián, ile zácsom van. Á, ile zácsom. Oké. Szátás, ha tudsz tudsz. Kaj van, de vaj? Á, van, Alo, mirë mëngjese. Alo? Alo, a jetë ati? Po, tja, jetë u mi. Po. Se më tute. Ha? Më tute se bërtit e shumë. Po. Kush po më telefonon? Po, po. O, ndalja zonin televizionit. Jo, po, po, që të vetë. Ndalja zërin televizionit. Ndalja me trazuar zonin. Ndalja me trazuar. Ndalja me trazuar zonin pak. O, ndalja. Se. A pa me pyte shka. Po, kush po më telefonon? Unë jam Hakija. Edhe një janë? Hakija, Hakija. Tu disht, ju dhe zmi a bo një prank shpejt. Ska qare për lejse. Ylka! Ylk! Baba! Ej! Më vëmë të ti! E apetit të umre! Qika të thonë që i dashur e më putë në bolë për arsye se një më bretresh për to. Në ashtë të qështu veç edhe unë e kom një budalic edhe putë në bolë për arsye se i vini e rajgurës. Ka po vesin a i bosin e? Qaj dhe thero? I më bosin e? Mos raj veç. A po ma kjyrë? Ku shpidën që tu puma mi ble? Ku shtën dhe thero? Kushtoj nënë, se unë kam shpijën që qati edhe tëna, kush i dënë qëtu mi bën fëllë, kush i merë që të puma mi bën fëllë në TikTok që tëtë kam javonë dikujna, edhe se të mijat janë. Ja se mu shenë të më pëlqyën, po veç jam të të shmja jo pjuar. E ka numërin, na s'pas ka numërit. Na shta e ka 30, apo 30, apo jo. Se 30 e ka numërin e vetë. Aha, ti me kam ujnë? Po. Hajde, qka përdej? Më mërëj, hajde. Me taj? Po, shka familje. Që e ndoj? Bravo! Fitove. O! Qëtë anë i dojnë gjizu? Shka përbën? Qëtë? Shka? Qe? Shka? Uj, budalit! Qe, oni su tere tu. Ylka? Ylka? A e du desh një fitu 20 euro? 20 euro, a po do një fitu? Hajde.
Pa sha zotën ti foli se kështu se kështu. Po du mi t'i dhonë. Nimede? Po dhe? Më zbune dhe vore? Jo. Se du shra? Pa sha zotën që njëzët e në më. Që, tu atë jenë, vëllohet. Ti shka për do këtë se beti ti. Që të mone, a pëshe që shë krisa une? So është e zime. Krisa dhe ti edhe hajde. Tu atë jenë, po du mi t'i fali se që ti shka. Me që a e zime? Po, që shë është e zime? A i garët me më bëha? Me e njëzët e dhe tu atë jenë. Gjuju! Qysh? Gjuju te boca! Kështu me kështu si në përfilma? Si në përfilma, gjuju në krahërorin e bocës, gjuju! Po palve që ka të fundi kam shtu kila? Kishtu kila, gjuju se nuk gjoj pasha shpirtin a zaljone, gjuju! Jo, mama, më të përtu! Gjuju, më të përsa të hypane! Mirdita! Mirdita, që veç të bjenaj? Drita që abonet, ma unë i ma kja dhe të bukën, me vikës në kratë jo, një gotu i të fëtët, qaq, edhe për... Një red bull. Pse po bësh lekor me kamarinë? O, një të bukën që i tja, përsa e kore, ka po mos më lekor me kamarinë, një të bukën që i tja, një gotu i fëtët, me vikës në kratë jo. Oj, behar, oj, pranë e verë, ku ki e të tash? Falë, batë, së këptoj. A nuk më këptoj, qa? Ku ishe te i tash? Ku ishe? Jo nga me vli buk. A buk i kone vlija? Edhe ti tu hec, tu në qitë fustani në trup, edhe ti e findor. Oh my god! Luka? Ku je? Më të desh me ta bëj një pytje. Jo, bë vacik, i se vala... Ec ma ku ta bëj një pytje! Nëse unë i kom 6 euro, 4 po t'i do ty, sa po t'mesin ty mas nej? 2. Ty sa po t'mesin, jemë. Ha? Kur s'ta ka t'i... Sa po t'mesin? Mu 4 t'i 2. E, mirë. Luka, peja, peja. O, peja, bre. O, për sot një minutë, vëndj. Ve botës paka. Kaj ku za vive këtë hungrë, mos më nëjë gore. Jo, jo, ikë. Urime kur bënë bajramin prej Ylkës. Edhe prej Visa. Valle tash më në bërë! Ku ki orë? Qëra ta du të me vendosë, me amë të popë. Shkaj të bu, ba? Që shkaj të bu? Shkaj të bu një herë një lukë për hajsh, po pushosh të anë i prapë për hajsh. Po që do të me hongë këtë katadale, po të alisë, do të me shi ju mirë. Se qyre, me hongë shpet e shpet kjo shkanë. A kështu ka një lukë, ka një lukë, dhe nga këshomë, sa të dushtë, ba? Hy, hy, për do të me shpi me gu. Ku, ku? Lukë një unë. Shkas njeri, Plitina. Për shëndetje njerë, bosa e kishë prej flukë edhe është salon të një përqi. Bac? Qo e bën? Ik. Me shnet. Po ku me të sagatu sa qona. Ta ku që duhet? Ti ma ka danë ti, ti që ku që me bëjt gore, ku ki cilja ta qësë për për. Ku ki cilja ta qësë për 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 për. Shumajt ka të shtinjet, ma qinj. Që përveç përshoj pak se... Shumajt! Ali që përsh përngritë të zonë! Oj, Ilka... Po, po! Që për gullë pak për gullë shumë që të shumë të shumë... Më shkatë, zonë e mu më smari! Kujtë gjithë e këta që së përbora, së përbora për... Po hullo dhe me pushu? Dhe ti e njerës, po të ashtë të fletë, në përshkënë më të. Qup? Oho, i.
po im da. Ti këtyru ma t'ke që ki. S'ki nevojnë dhe që t'bos, po qinë mrejnë. Jëmë të deshme t'a bo një pytje se ju përket juve femrave. Në restaurant, ku shkoni, qka porositin, si takim t'po? Për shambull, femna t'jesin shumë delikate. Okej. Ullën në restaurant. Normale. Edhe në njerë, a bo një fanta edhe një mbëlsir tiramisu. Okej. E ku t'martohet, a ndryshon së t'ota? O, tani ku t'martohet. Vinë ullën, mazi si burat, ullën. Kamë njerë, e s'ko. Një pizë t'mave. Aty me ka qka valë shumë profita që kam. Okej, me profita? Po, profit me shumë ka qka valë. Një kakakull, asë të zli. Edhe një trileqe, jo, dy trileqe. Qy që? Qy jarë mund, jo, të qatë.